Policia ka publikuar pamjet nga mega operacioni policori koduar syri Sheganit, ku arrestuan 9 shtetas, procedohen penalisht 3 shtetas dhe shpallet në kërkim një tjetër. Gjatë këti operacioni, u zbartë ngjarja ndodhur më datë 9 maj 2022 në Koplik të Malësisë së Madhe, ku u grabit filiali një banke, ndërso arrestuan Armir Shabaj 25 vjeç dhe Admir Shabaj 19 vjeç, si dhe shoku I tyre Bekim Gurraj 22 vjeç. Pas rreth një muaj, policia ka arritur të zbarthe grabitjen e bankës në Koplik të Shkodrës. Policia ka arrestuar si autor të dyshuar dy vëllezër dhe bashkëpunëtorin e tyre. Sa kaq ka shpallur në kërkim një tjetër. Në pranga kanë rënë dy vëllezrit Armir Shabaj 25 vjeç dhe Admir Shabaj 19 vjeç, si dhe shoku I tyre Bekim Gurraj 22 vjeç. Dy vëllezrit dhe Gurraj në nënkërcënimin e armëve kanë grabitur filialin e bankës në Koplik, ku më pas janë larguar me një mjet tip golf pa targa, të cilin e kanë ndjekur në vendin e quajtur rreth rrotullimi I Bajzës. Pasi kanë ndjekur golfin, autorët kanë kërcënuar një drejtues mjeti dhe me forcë kanë grabitur makinën për t'u larguar në drejtim të fshatit të Shegan, ku edhe e kanë braktisur makinën. Për të humbur gjurmët, autorët e dyshuar, dy armët e zjarrit I kanë hedhur në ujë, në syrin e Sheganit, degëzim I liçenit të Shkodrës. Me punën e polumbarve është arritur që një kalashnikov të gjendet, ndërsa arma tjetër ende nuk është gjetur. Gjatë kontrollit të bërë në banesën e autorëve, si rezultat I operacionit syri I Sheganit, janë gjetur radio uniforma policie. Konkretisht në shtëpinë e Bekim Gurrajt u gjetën dy radio marrëse dhënëse si të policisë, bluzë dhe kapele si të policisë, por edhe disa veshje të cilat ai ka përdorur disa ditë përpara grabitjes për të vëzhguar ambientin e jashtëm të filialit të bankës. Policia ka ushtruar kontrole edhe në banesën Albin Shabaj I afërm I autorëve që janë të dyshuar për grabitjen e bankës. Në shtëpinë e tij u sekuestrua 9 kg kanabis e përpasoi ranë pranga, si dhe u arrestua edhe vëllai I tij Altin Shabaj dhe babai Ermir Shabaj.